shikosa ka një përpjekje, ka një përpjekje të nga këto pyetjet që zoti Bardhi ju shmang. Ti ke kontaktet e tua në PD. Çfarë qarkullon? Shiko, ka një përpjekje për shembull si do zgjidhet, si do po mbajmën. Si do zgjidhet don leadershipi, le të themi, pozicionet, kush është çfarë? Dhe përse pikërisht tani? Pikërisht për këtë dua të them, ka një përpjekje të zotit Bardhi për ta kthyer bisedën si shumë normale, duke haruar që ne kemi qenë këtu edhe në zanafillën e përçarjes brenda Partisë Demokratike. Zoti Bardhi në vizitën në Shtetet Bashkuara të Amerikës ka takuar një prej eksponentëve më të rëndësishëm, një prej figurave më të rëndësishme të Departamentit të Shtetit, zotin Escobar, që edhe kur ka ardhur në Shqipëri ka patur qëndrimin e tij shumë të qartë lidhur me çështjen e non gratës. Edhe qëndrimet e herpasershme të ambasadës së Shteteve të Bashkuara në vendin ton, kur është pyetur lidhur me pozicionin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës me individë që bashkëpunojnë me non grata, kanë qenë shumë të qarta. Prandaj zoti Bardhi po përpiqet që ta devijojë në një farë mënyre ore cilat ishin mesazhet që ju keni marrë përgjatë takimit që keni patur me zotin Escobar, me figura të tjera, me zyrtar të tjerë të lartë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Dhe po ashtu ka një përpjekje të zotit Bardhi për ta shmangur edhe po themi betejën për pozicione në Partinë Demokratike që për mendimin tim, duke ndjekur edhe zhvillimet brenda Partisë Demokratike, është betejë më e ashpër për çfarë do diskutuan në mbledhjet e grupit sot lidhur me këto. Sot për shembull një nga propozimet që bëri një prej deputetëve në mbledhjen e grupit ishte që zoti Bardhi të përcaktohet nën kryetar i Partisë Demokratike të Rithemelimit. Tani është rradha të pyesim zotin Bardhi, do të pranoni ju të ishit nën kryetar i Partisë Demokratike të Rithemelimit, si kurse propozoi zoti Leska e sot dhe është propozuar edhe herë të tjera në fakt në mbledhjet e grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Dhe pyetja më e rëndësishme, mbase më e rëndësishme, sepse lidhet me rolet, dhe mbase më e rëndësishme se sa pozicioni juaj në PD në Rithemelimit, është a e pranoni ju Sali Berishën kryetar? Po doja se tani po do po themi po për këtë të fundit po se duhet bëjmë darjen. Këtë të fundit ma bëre 3 herë pyetje ndërsa ka bërë 3 herë zoti Bardhi, sepse sot për herë të parë ju keni marrë pjesë në një mbledhje të një organi që ka dalë nga kuventi i 11 dhjetorit të vitit 2021 që ju deri sot nuk e njinit. Pra deri sot në orën 17 kur u mbledhe edhe po themi ky organ, ju nuk e njinit. Prandaj, duhet të qartësoni, ju e njini si Parti Demokratike këtë të fundit, sepse në deklaratën tuaj tha që njini vullnetin e demokratëve. Tani dy gjëra ka, o ju njini Berishën kryetar ose nuk e njini. Vazhdoj të jap të njëjtën përgjigje që po një tashmangim të një donë një se një vullnetin e anëtarëve të partisë. Antarët. Se, tani për propozimin e zotit Bujar Leska në votën pse keni kompleksin që ta pranoni zoti Bardhi që cili është kompleksi un po them një vullnetin e shumicës së demokratëve ku është kompleksi këtu. Atëherë mund na e sjeroni pozicionin tuaj në Partinë Demokratike të Rithemelimit, po, kanë Partinë Demokratike, po e them. Në Partinë Demokratike se nuk ka 7 parti demokratike, ka vetëm një. Po se ju deri dje ku janë, referoheshtë. Aty ku janë, si jam referuar kur, ashtu jam referuar për pjesë brenda Partisë Demokratike. Nuk i kam quajtur kur kolegët, duke i veshur një epitet jashtë asaj që është PD-ja, sepse PD-ja. Deklaratat janë publike, që se si mund t'i gjejmë dhe ato, po kjo është një pjesë e kaluar. Po mund t'i gjesh. Gjithmonë jam referuar pjesëve brenda Partisë Demokratike. Sot edhe një pakicë të caktuar brenda kolegëve që nuk janë bashkuar në këtë po themi aksion apo bashkim të PD-s dhe të opozitës, unë nuk i quaj si jashtë Partisë Demokratike, i quaj si pjesë të Partisë Demokratike që kanë një mendim ndryshe, sepse unë e lidh Partinë Demokratike me antarët e partisë, vullnetin e antarëve të partisë. Unë nuk konsideroj anormale apo unë nuk e konsideroj anormale faktin që është bashkuar sot Partia Demokratike. Në fakt anormale ka qenë situata ku ne kemi qenë përfshirë në dy vite, pra lufta e brendshme në Partinë Demokratike në vlerësimin tim ka qenë anormale. Sa i takon pozicionit që kam unë kam një pozicion që është ai i kryetarit të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, jam zgjedhur me vullnet. Që në fakt sipas statutit të PD-s nëse zgaboj se këto dy vite na zhbër statuti. Jam zgjedhur. Një nga nën kryetarët është
jam zgjedhur po, është e vërtet që ashtu thot statuti, jam zgjedhur me vullnetin e shumicës dërmuese të kolegëve brenda grupit parlamentar dhe betejat e mia apo po themi çdo vendimarrje që marr brenda PD-s nuk e kam lidhur kur me titujt personal. E kam lidhur me ato që un besoj dhe gjithmonë detyrën që më është ngarkuar e kam konsideruar. Do funksiononi, do funksiononi si shef i një korrenti. Jo, un jam në Partinë Demokratike. Kolegët e mi ishin në mbledhjen e Këshillit Kombëtar Demokratike, po isha në mbledhjen e Këshillit. Isha në mbledhjen e Këshillit Kombëtar sepse po e përsëris. Njo dhe respektoj vullnetin e shumicës së antarëve. Që derivon nuk e keni... Qëndrimi po, qëndrimi im ka qenë që në PD do duhet kishim një zgjidhje tjetër, e kam pranuar publikisht, nuk e kam fituar ato betejë, unë nuk mund të them kam fituar një betejë ku nuk e kam fituar, ndoshta koha më jep të drejtë mua në qëndrimet e mia. Mirë po, në këtë moment, qëndrimi im është pakicë, dhe unë jam i detyruar që pasi kam bërë betejë dhe shoh që nga betejë jo vetëm nuk po arrijet objektivi për cilën unë e bëra betejën. Nuk e kam bërë betejën për karrierë, e kam bërë sepse kam besuar që ashtu do ta forconim Partinë Demokratike.